Janë bërë më shumë se një vit përse janë vendosur masa ndëshkuese ndaj Kosovës për shkak të përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri të vendit. Përveç krerëve shtetëror të Kosovës që kanë kërkuar largimin e këtyre masave, një gjë e tillë është kërkuar edhe nga përfaqësuesi i lartë i BE-s për çështjen e jashtme dhe politikës së sigurisë Joseph Borrell. Për heqjen e këtyre masave, Kosova ka marrë mbështetje edhe nga Gjermania. Në një përgjigje për Front Online, nga ambasada e Gjermanisë në Prishtinë kanë theksuar se shteti gjerman mbështet heqjen e masave ndaj Kosovës. Nga ambasada gjermane megjithatë shtojnë se ambasadori Rode ka deklaruar se vendimi do të merret nga të gjitha shtetet anëtare. Siç ka thënë vazhdimisht ambasadori gjerman në Kosovë, Gjermania mbështet heqjen e masave ndaj Kosovës. Vendimi tani u takon vendeve anëtare të BE-s. Megjithatë, të gjitha vendet anëtare të BE-s duhen të binden se është krijuar klima e nevojshme e favorshme për të arritur konsensusin e kërkuar. Thuhet në përgjigjen e ambasadës, masat e vendosura nga BE-ja ndaj Kosovës përfshinin suspendimin e përkohshëm të grupeve punuese për marrëveshjen e stabilizimit të asociimit, mos ftesën e Kosovës në takimet e nivelit të lartë dhe suspendimin e viziteve bilaterale. Gjithashtu suspendua dhe programi i fondeve për Kosovën, të cilat ishin parapartë të dorëzoheshin përmes kornizës së investimeve në Ballkanin Perëndimor dhe IPA 2024.